Erdhi nga Holanda në Kosovë. I riu Brian Roca ka nisur një rrugëtim që do të zgjasë plot 7 ditë në vendin tonë. Gjatë kësaj periudhe, Roca do të vizitojë qytete të ndryshme dhe do ta ketë mundësinë të mësojë më shumë për kulturën e vendit. Holandezi thotë se i ka lënë shumë përshtypje mikpritja kosovarëve. E ky gjatë gjithë kësaj periudhe do të shoqërohet nga vllogeri tjetër Al Muhaxhiri. Jam pritur shumë mirë në Kosovë dhe kjo më pëlqen. Tani mezi po pres të dal e të vizitoj qytetet e Kosovës, duke filluar nga Prishtina. Ta vizitoja Kosovën ka qenë gjithmonë në listën time të dëshirave dhe ja, tani me erdhi mundësia. Janë duke kaluar kohë shumë të mirë me Albin, që në momentin e parë kur jemi takuar ka pasur një energji të mirë. Ne jemi profilit të ngjashme në punën që e bëjmë, prandaj edhe po kalojmë jashtëzakonisht mirë. Mund të them se po e kaloj një eksperiencë unike. Sikur se Brian, këtë eksperiencë po e shijon dhe Al Muhaxhiri, i cili vjen nga qyteti Gjakovës. Gjithmonë kam dashur me udhëtu edhe me punu, edhe kjo besoj është tamam ajo çka kam lyp për jetës edhe tash më ka ardhur. Kemi më udhëtu plot vende, kemi mi pa Prishtinën, disa monumente kulturore, historike, kemi mi pa qytetin e vjetër Tulpianës, në Prizren, kalon e Prizrenit, du të një të regu Brian, pa kulturën, disa projekte të cilat janë të investune për i bashkimit e Evropian, si Doku Festi. Protagonist të këti projekti janë 12 vloger të rinj nga bashkimi Evropian dhe Balkani Perëndimor, të cilet do të udhëtojnë në të gjithë rajonin. Fushata Made of Us Western Balkans Road Trip është financuar nga bashkimi Evropian.